Një sulmvet vrasës ka goditur një konvoj të NATO-s në Kabul duke vrarë së paku një civil dhe plagosur 19 të tjerë. Sulmi ka ndodhur pranë ambasadës së Shteteve të Bashkuara. Përgjegjësinë për të e kanë marrë talibanët. Në mesin e forcave të sigurisë së NATO-s nuk është raportuar për viktima. Sulmi ka ndodhur vetëm disa orë pasi një sulmues tjetër vetvrasës ka sulmuar seline policisë në qytetin Lashkargah të provincës Helmand. Dy njerëz janë vrarë dhe 40 të tjerë janë plagosur në këtë sulm. Protestat masive në Jerevan janë reduktuar nga mijëra njerëz në qindra, megjithatë ato po vazhdojnë për afro 2 javë. Protestuesit janë kundër vendimit të autoriteteve për të rritur çmimin e energjisë elektrike për 16%, nisur nga data 1 gusht. Më 27 qershor presidenti Serzh Sarkisian ka thënë se qeveria do të paguaj ndryshimin në çmim nga arka e shtetit derisa një auditor i pavarur të përcaktoj nëse rritja çmimit është e justifikueshme. Disa protestues kanë refuzuar zgjidhjen e presidentit dhe janë zotuar se do të mbeten në rrugë. Protestuesit kirgiz janë mbledhur jashtë ndërtesës së qeverisë në Bishkek për të shprehur mbështetjen e tyre për gjykatësen Klara Soronkulova, e cila është shkarkuar nga gjykata kushtetuese. Soronkulova është shkarkuar pasi ka kritikuar autoritetet kirgize në lidhje me planet për shfrytëzimin e të dhënave biometrike të qytetarëve për të mbledhur informacione për fushatat zgjedhore. Protestuesit akuzojnë liqëvënësit për manipulim me sistemin gjyqësor. Kryeqyteti i Kazakistanit Astana ka organizuar një konferencë dy ditëshe për luftën kundër ekstremizmit të dhunshëm në Azinë Qendrore dhe Jugore. Përfaqësues të 9 vendeve kanë marrë pjesë në konferencë e cila ka pasuar një samit të ngjashëm në Washington që është mbajtur muaj më parë. Zyrtarët kanë diskutuar për koordinimin e përpjekjeve anti-ekstremiste në mes të institucioneve rajonale. Në ditën e parë të samitit, kryeministri kazak Karim Masimov i ka bërë thirrje shoqërisë civile që të luajë rol aktiv në parandalimin e përhapjes së ideologjisë ekstremiste. Personat me aftësi të kufizuara, veteranët ushtarak dhe pensionistët kanë protestuar në Beograd duke kërkuar mbështetje më të madhe nga shteti. Protestuesit kanë thënë se po vuajnë si rezultati shkurtimit të përfitimeve sociale. Ata po ashtu kanë kërkuar qasje më të mirë në ndërtesat publike për personat me nevoja të veçanta, si dhe përgjegjësi më të madhe nga përfaqësuesit e tyre të zgjedhur. Ishin këto video lajmet e Radios Evropa e Lirë.